Komisioni i Venecias rikthehet në Tiranë, kësaj radhe jo për reformën drejtësi apo vettingu në politikë, por për shkarkimin e presidentit të Republikës Ilir Meta. Pasi ka marrë një shkresë me 8 pyetje nga Komisioni Hetimor për shkarkimin e presidentit, një delegacion i Venecias do të mbrojë në Tiranë në 9 shtator për të takuar të gjitha palët. Delegacioni përbëhet nga Thomas Markert, sekretari i Komisionit të Venecias, dhe dy anëtarë të komisionit, hungarezi Varga dhe finlandezi Tuori. Delegacioni do të shoqërohet edhe nga Durr, drejtuesi i divizionit për çështjet kushtetuese në komision. Gjatë qëndrimit tretditor janë parashikuar disa takime, të cilat fillojnë me personin nën hetim parlamentar, pikërisht presidentin e Republikës, i cili akuzohet nga Kuvendi se duke dekretuar anulimin e 30 qershorit si datë zgjedhjesh, ka shkelur rënd kushtetutën e për këtë meriton shkarkimin. Pasi të njihen me argumentet e presidentit, komisionerët e Venecias do të takohen me kryetarin e Kuvendit, me përfaqësues të qeverisë, me komisionin qendror të zgjedhjeve, me komisionin e posaçëm hetimor, me opozitën, si dhe me përfaqësues të gjykatës kushtetuese dhe anëtarë të shoqërisë civile. Pas këtij turi fakt mbledhës, pritet shqyrtimi në seancë plenare në Venecia e raportit për Shqipërinë dhe mandej dërgimi i tij në Komisionin Hetimor për Metën, çka do të përbëjë dhe pikën kyçe për shkarkimin ose jo të presidentit.